Ministre, një tjetër problematikë që ngre biznesi është mungesa fuqisë punëtore për shkak edhe të emigracionit të lartë, kryesisht le të themi pjesës më vitale të shoqërisë shqiptare. Si po ndikon tek biznesi, veçanërisht tek ato kompani të cilat bazohen tek krahu I punës, por nga ana tjetër janë edhe në zona ku vala e emigracionit është edhe më aktive. Paralel me ritmin e emigrimit, është rrit edhe numri I kompanive prezente në këto zona. Që kjo është një statistikë për cilën për shembull unë edhe personalisht e kam vërejtur, jo vetëm sepse ne fokusohemi në industrinë, kur themi manufaturës, kemi parasysh vetëm veshmathje, lëkurë, këpucën. Po për shembull vetëm industria automotive, e cila është një industri e re në Shqipëri, që ka 6 kompani kryesore që e përbëjnë këtë treg, ka më shumë se 4000 punësuar. Dhe këto njerëz vijnë po nga këto zonat e marginalizuara. Mm-hmm. Kanë paga që për industrinë janë kompetitive, megjithatë ka një ritëm disproporcional me largimin e njerëzve. Një zgjidhje praktikisht që ofrohet aktualisht është nëpërmjet Open Balkans. Kur themi lëvizja e lirë e njerëzve, është pikërisht kjo, që nesër pas nesër një kompani që vjen të investojë në Shqipëri, ofertën për burime njerëzore nuk e ka 3 milion banor, saq është gjithë Shqipëria, po ka 22 milion banor, saq është gjithë Ballkani. Ne po ecim ndërkohë më poshtrojmë terrenin që komplet pjesa e lëvizjes si për shqiptarët për të punuar në Ballkan, ashtu edhe për ballkanësit për të ardhur për punën në Shqipëri, të jetë krejtësisht e lehtësuar dhe kjo mendoj që do ta kompensojnë këtë boshllëk aktualisht kryesisht boshlleku është në industri të caktuara, ndërkohë që ka industri të tjera që burimet njerëzore sasiore nuk janë problem, po problematika është për kualifikimin e burimeve njerëzore. Po ky është shqetësimi sepse është normale në momentin që një investitor I huaj vendosen në cilin nga vendet e Ballkanit perëndimor do të vendoset edhe në atë moment tregu është I hapur. Problemi është për industri të cilat aktualisht janë aktive, industri të cilat kanë një cikël prodhimi e cila mund të punojë me tre turne, dhe aktualisht për largimin e fuqisë punëtore mezi plotësojnë kushtet që të punojnë me një turn dhe këto janë shqetësime të cilat në këtë studio janë sjell nga shumë industri. Dhe problemi është që kërkohet punëtor pavarësisht se mund mos ketë asnjë lloj kualifikimi, vetëm që të realizohet cikli I prodhimit. Në këtë drejtim, a penalizohet prodhimi vendas dhe cilat mund të ishin sugjerimet? Në rastin pra ky është rasti kur kërkohen punëtor sasior, pra me kualifikim të ulët ose pa kualifikim, megjithatë ky numri I sipërmarrjeve që kërkon këtë fash punëtore është shumë më I vogël se sa edhe ç'bizneset mund të pohojnë, sepse edhe kur flasim me shoqatat e lëkurëpucës apo të manufaturës apo edhe të automotivit për ato pjesën pra që është teknik I mesëm, ato i nënshtrojnë punojësit në një proces trajnimi që është 3 deri në 6 muaj, ndërkohë që kur kanë marruar arsim profesional, nuk e marrin këtë kurs dhe fillojnë me një herë punën. Pra, që të kërkohen nga bizneset njerëz që nuk kanë asnjë kualifikim dhe të jenë të aftë për punë që ditën e nesërme, këtu mm-hmm. flasim për një përqindje aq të vogël biznese sa nuk e ndikon mm-hmm. vazhdimin e ecurisë. Çfarë ndikon është përshtatja e nevojave në ndryshim të bizneseve për atë fuqi punëtore dhe oferta që është aktualisht në treg. Për këtë një formë tjetër për ta stimuluar përveç zgjerimit të ofertës është gjithashtu edhe afrimi akoma më shumë midis zyrës, pra krijimi I trinomit zyrë pune, biznes dhe aftësim profesional, që kurset që ofrohen edhe në qytete të ndryshme masa të bëhen me modele të ndryshme, pra aty ku është manufaktura, të vazhdojnë drejt manufakturës, aty ku ka hidrocentrale, drejt kualifikimi drejt këtyre burimeve njerëzore që tjetë afat shkurtë, pra me teknikë të mesëm, sepse të themi tani që ndërkohë që qeveria sigurisht ka një strategji afatgjatë, po biznesi sigurisht që nuk ka kohën e pritjes së strategjisë tonë. Në fakt, sepse kanë qenë struktura cilat kanë ekzistuar, apo shtylla që kanë ekzistuar, por le të themi në harmoni me njëra tjetrën nuk kanë funksionuar për cilëto problematika. Ne themi kemi nivel shumë të lartë varfërisë, dhe nga ana tjetër themi kemi nivel të lartë papunësisë, kemi të rinë cilët largohen se nuk shohin perspektivë dhe një prej elementëve është pikërisht pagat e ulta apo të ardhurat e pakta, dhe nga ana tjetër kemi biznese që apelojnë se nuk kanë punëtor. Pra, ka një paradoks shumë të fortë, nuk e di nëse edhe ju e ndjeni si shqetësim. Po patjetër, ama mendoj që paradoksi vjen edhe tek shkalla e lartë e informalitetit, që këtë fiskalizimi do të ndihmojnë shumë si proces, sepse ndërkohë që kemi të gjitha këto, asnjë nga këto biznese që angohen nër vite, nuk është se ka dalë nga tregu, apo ka
ka shtërnguar aktivitetin e vet. Një zgjidhje tjetër që bizneset vet po japin, duke filluar nga vjet nga kriza, ishte fillimisht ndryshimi I linjave dhe ndryshimi I linjave po figuron që është edhe në avantazh të tyre, sepse nëse janë marrë me produkte të cilat shtonin shumë pak vlerë, sot duke u transferuar në produkte tjera që shkojnë drejt ciklit mbyllur, arrin të kenë një marzh më të lartë fitimi dhe rrjedhimisht ta bëjnë të njëjtën punë ose më pak punonjës dhe ta kenë në mënyrë të automatizuar ose të prodhojnë produkte që shiten më shtrejt. Kjo do të ishte prapra një zgjidhje tjetër. Investimi pastaj në teknologji është gjithmonë zgjidhja sepse në fund të ditës, nëse ne vazhdojmë shtojmë ofertën vetëm për punonjës të pakualifikuar dhe sasior, pra nëse ne përmirësojmë akoma më shumë paketat fiskale dhe lehtësitë që kemi për këtë industri sasiore, mendoj që edhe në afatgjat kjo nuk është e shëndetshme dhe nuk e çon Shqipërinë aty ku sigurisht por mekanizimi I industrisë dhe rinovimi I gjithë teknologjisë është I mirëpritur nga biznesi, por kjo pastaj varet nga mundësitë financiare që kanë në vitet vështira, si ai që lëm pas fillimisht 2019 me tërmet më pas 2020 me pandeminë, nuk dihet si do të vijoj, pra bëhet pak e vështirë. Gjithsesi, kalojmë në një çështje tjetër.